Përshëndetje Gjima, jena kthyer me një video, unë jam këtu me Letre Zeken, edhe jena këtu e lumi do duosh, ose kotër po dojna mi lusës, ju edhe sa shumë, që pështi edhe një shok. Tu është ti edhe një shok? Ja, kom shu i vajt? Kim njerës, Letre, ruja. Lurik! Për që te e ka po qështi? Unë e hipi së të gjithë, të një. Ui, se kjo nalë. Uen. Po, Lore. E, pësë që të tje vidë, bre? O, së po bërë, së shumë e gotë. Nga kam putë granada. Sa të kur t'jem? Shoku që i ngusht ma hollë. Dhe fmi që i lako. A dhe dhe dhe. A dhe afu që i bare bjerë. End. Ha, falj. Po t'ja li. A dhe afu që i bare bjerë. Hajde. A dhe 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 dhe. Se kom dhe shumë lë. Po lutë, shkodë? Po është di forë të në kërë? O bishë është, bëjë. O maj forë të ti? Ja. O ma forë të në! A më të më të endje në vetë kërë? Qysh? Edhe së po lutë, ose e banë hejë këto. Hëri në shkodë. O, maj vërësion dhe të... Në furë, dhe vëllë është shumë, shumë e furë. Boti barabart me mu, nuk e dita shumë. Gjës të ke lumë vësë? Ode... Karate... Ma dhe në shumë. Në dhe mërë. Të të stani për bakëria o në heqë? Në. Ndë rigo është i furë, dhe Gjima i shola e morëm që të tërë. O Ljore ka ke vrit s'po bën me qilë dhurotën. Që shëpër të e me e prekësitare dhe s'po kesh kujtë atje për është? E me dhe të redito. Në kallë dëma që shtash? Ta kallë dëmë me Ljore ku se zdi a shme. Që kallë Ljore ka e bën kë? Kësh? Eri, në qanel. Youtube. Që shëpër snapzi. Apo do në me hinë klan, Ledri? A të shtime dhe këto në klan? Këmë shumë? Salte këshonë tonë, po, po, po. I këmë gjithë këto kontrolësat e mongrollit, vish grafikat. E, mësë ndra kontrolës shakë. Jo, jo, kontrolat jo. Grafikës. Grafikat. Se ma të mirë o vlo, dhe që ishë po më bështatën pështu. Se feste, vazit lej e pingu. Kujve e kësi? Se më që të pingu. Dhe bërë 200 metrë të jo. Të shkjo shpia, të shkjo shpia, me njëherë, hajde mi. Cëla? Të shkjo kërë këmë bërë, hajde mi. Ha? Në zona shpia. Bravo, Lore. O, brabur! O, fëti! Nuk! A në dhe që hajtë të të tash. O, fëti! E më për atë të të shkje shpia? No, që atë jemë? Që rëku jemë në? E të lori ka lumë pësi? Jo, kërë lumë gjështë. Qërë me shpota, i ki, kësho.
Eu estou com a pandrilha. Não vai me importar. Não me acorda, não. Outra máscara não tem. Não, deixa eu te ver. Caralho. Olha o Elioreca. Está a ver. Vamos a tchau. Não, não, não. Que tá frio. Como é que você explota, deixa? Foi duas que eu acho. Não é. Já, só me vai ligar, mas volta. As mus, madame. As carcuitas. Eu, não é eu. Sorte, morei. Tá mal lá ver? Tá. Vamos lá ver? Vamos ver na janela, até que tá na. A me dá escuro. Se puxa, tem aqui a tu. Pega a escolha, olha. Eu vou lutar com o escuro até. Ai, escuro vai deixar agora. Tira a tua posta, Fernando, tira a tua posta. Oh, é de ali. O meu chat é, bate com os pofões do microfone. É para nesse ponto de pó. Olha, chui. Para que nem filhos só estou aqui? Animinos, não quer dizer. Com milhos. Para que? Para nem duhar a para que ela fosse. Ah, se me deixa para fazer agora, tchup, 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 e o Brasco descuidou aí. Fazer caralho. Haida. Aí, velho. Ok, onde é que você quer? Onde é que você quer? Que me prisuras? Olha, pensa para os dois, não? É isso. Para isso, para isso. Vamos jogar na prisa. Onde é que você quer? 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 Só se tornou e preta. Eu não vou fazer no YouTube. Aham, não, pá. Mas também bom que é edit. Ani meron e irse coro. Eu vou falar com o pão. Sabão. Do que sabão meron e irse coro. Mas também 15 a edit. É de conselhos dessa tinta. Como se entrou morar essa tinta. Oi. Eu vi Spock assassino. Eu conheci de um box fight. Assassino. Ah, build fight, yes. Já está. Build fight, perchete. De quando de build fight, é bom. Mamma. Tu é cheetah, é cheetah. Mas para o Rocket Pedra? Já está, eu conheci. É igual a Peter. Oh, se pode, uma luva está a Zemi, Belbo. Mas já nem vai, se luva. Só estou luva para a raiva. Quando você vai chegar a Zemi dele? Não quer nem. Olha, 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 não quer nem.
A pse s'ta ku bune redi? Ani dhe... Paj e ka gradi. Fred, vish ndrë një ti. Ndrë e restimi, dhe ti ndërës. Pa që? Po në bërë gjëmë. O, në bune shë njerë me ndrë, prit. Special, s'po bërë. Që shakë për një stas? Që është ashe dhe gjyrti i në top? Dhe ti ndërës? Dhe ti një për një në mërë. Që ki jam për një ti? E rëmë dhe... A me akur stas? Ledre, po. U fotja, fotja. Ledre, anë. U fotja stas, vo. Të afu në përreq, të afu në të bëtë shkete. U njësë në ta. E ku të këllë rikë? Aaaa... Të lëngam. Të lëngam. Meri që më mërë një dhe dikim. Ka da në e në zhullë me dhe njërë. Në këtë një që me po du pësë fajë. Tu vidu. Prit një, mësë hajde. He, dy kontroller vësë dy PC. Tëre, ju ju, mu. Hajde rësë. Drëbë, drëbë i tonë. Drëbë, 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 drëbë. Se? Hajde. Se kom një teknikë që. Hajden, hajden. Hajde. A build fighta? Kude? Hajde. Se di. Hajde në me rrisin të e nato. Që shmi? O të zhë. Që? O e në pështu. Hila me rrisin. Unë e që të të rënonë. O, ditë janë e sëleri ku anë eshtë. Hajde. Bëhet të ditë. Të në avu pështilë. Bëhemi. E ka në avu pështilë. Nuk bën me blokullë. Një vitjetër e ka në avu në tëjë. Zbën ashtu me blokullë, lërët. Ka në avu pështilë. Shkëti e në të në pëshkërërisit. Hajde, hajde. Eri në shumë. O! Hajde, këtë dhe ka? Shkoj! Bravo, e fitu më bëllë fojten. A thashe që më vërtu, a thashe! A thash? O, thash, o thash, shuberi se, ajte guan i guan e shumë kërë të vitër. Aje, fërtu, o, bonomi. O, bonomi. O, bonomi. O, bonomi. O, bonomi. E, na ja fost respawna ju. Dërtoni me kësi fu, e fut në e tonë, në dërtoni me dru. E, respawn për të. Dërtoni tonë me dru, së në dërtu me e të me e. Me e. Pësa të me me e kërë. Në s'ko me bloku ashtë me trekon, shanë fillim, sa e është hile. Unë shkërë po kohë dhe qaj. E kësa të shanit a vëna i grantin. E kësa dhe përbës të dhe eko. E nësë po më të adja shëri që është njëte. Hajde të ashtë ti me mu. Që di se më ka do të ti. Hajde të me mu. E pëse që është të e? E ku ku. O shanë bëne të të? O ti mëre bëne? Na jak në anis. E nga rinë dhe këta dit? Ishtë në dje dhe në? O, vla shkot. O, më ka lukë, më ka nukë, më ka nukë, bra. Më rogjit. E, në mund është mi vro, se më lëri këmë bërdi. A, e ti më sprek tash. Vish sprek ati. O, vish përshemi ma shtë një checkpoint shpejt. Ngat. Ku jeni? A, re ti lidre? Këron tuka? Po? Këtë qilë dhe në po të aletë. Dhe që që në që ti më në më ka qitë. A të ka vitë për e ka? Mi ka qitë dhe të qëtë a? Ose këmë kuptu se këtë ti shënë gjatë. Që dhe dhe rikë i vërës të di? Që këse jam paladin jam. I më të dhëtë, hajde. A i më të a? Hajde. Po e shqipë, i një vishë që të ka rrugë. E, vëlla. E, vëlla, hajde, s'kin qa që i hi, ka t'i kime po asë, e, vëlla. Ka po një bëmë një herë. S'jëm t'u bo ik, apo ik? Po t'i sabon, ose t'i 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 t'a.
Unë se... E, hajde një qik nejni pon. Unë se... E, hajde qik nej. Kush po thot që jem të bu, unë e hek. Unë kësa shty që i ka bu e hek. Qa mërë u bu? Qa bu aq? E, bëllë një. Nisja. 3, 2, 1. O, e, da, dhe atë e bash. Po, Eris, e, vish pak, ju, mëse fillo Eris. Eris i ka kalu. Ka kalu Eris i. Po, ti ke bu keq. Shumë mirë mërë e vona. Ti mu s'kallu aty. O, Lurim! Po t'ma njerë, pajire, hajde. Qure, që shtu moj me bo? Vishpak, që do t'firë momi, vishpak! O, do t'firë dikush! E, mos u mëten. Qo ka e t'ingri? Li, sa shumë t'firë apet, li. Li, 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 që apet, hajde pojtë. Që shtu e? Që shtu e duhet? O, do shtu e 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 sht Kotër dy jem për njëve. Qenë? Ju, so për vjenë që jem. O? Juan? Ti kena bu mëre 6-2 vota, pa fot, diku 3 kena bu. 2-0, 2-0 për njëve. E? E, diko është vërë pëse për gjune? Ua, në kom dik vre, s'kom gju, s'kem të gju. Ero, ka për së gotër? O, shet! Mëte! Ot, nuk ja! Bravo! Dobre! Të më bëha finish, fitun! Ato e nuk, ka? Jo e li... Ta shpi! Finish të një kjo! Këra, të qo, të nërën, shqipë! Vish, e të regëm të qka, ajo maj mirë sa tëre! Të më bëha finish, bëma finish të kjo! Ba, maj furt i bojnë, po! Me furt i bojnë! Ajo më bu maj furt! Po, bë një respawn, më një respawn ti. A, bë respawn. Respawn një. Jo, dhe që s'ta bëna Eris, ja bëna Lizit. Oke. Vish t'a bëj friend s'ty Lizit, vish pak? E, vish pak ledr, ma qëm friends, no? Vish bëj diçka. Hajde, dhe. Vish pak. O, në qëtoj ku mbu respawnin? E, në ta shumë të shumë e Eris, idiole. Hajde, ta shumë në përshkej me, që e dalë anjë? Se ta presim, hajde, dhe. Që vish ndrisha t'i shkosti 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 Lidri a Lidi? Lidri Lidri Jo Aja ma i furt të maherë Jo vishak, mu se filloni mu Se dhe? Këtau, këtau, këtau Këtau, këtau, Lidri Këtau Këtau, këtau Aja një vishak Ok, që dhe lani? Që po dalë në mene? Tre Pre shosha bërë, dhe pre shosha bërë, dhe! A i goti! Dhe dhe! Pre vishpa! Dhe! Hajde, nëtë! A i goti! Po! 3, 2, 1 Ja mora i groundit init E të bro, e rinësit Lua Lita? Në shnete e lejnë e gjilitin? Në kështë Bravo, kuj qajtë ma Dume dhe Sa gatoj o që e la shumë lov, njësut për qenë Për që arishtë, për që arishtë, për që arishtë Për që a sa gatove, në dhe edhe e një sa gatove 5 vit, a jenë të ljumë Sa se e nga me dujt, sa se e nga me dujt Ku sa të furt në gjithë A ljumë gjitha është mas jo bënëm dhe dy, a ljumë një shpër që e kështu A ljumë O, që kështu interesata, ma. Qa shtu, bravo, hajnë të tune. O, ka, ka, ka. O, ka, ka, ka. O, ka, ka, ka. O, ka, ka, ka. Ja, bo ne finisht të njët. Uhë. Po, anë të njërë, në të. Hajnë të njërë, hajnë të tune. E, së mëjë. Këtë të këtë të gësë Shëtë O, që atë bërë e që atë e të? O, në donë, s'po kam kërgjohë, dhe pëso më ke vëjtë E, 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 e Që së pjëmë? Që janë? Që irë, ba Njënë në të më rrugë Këto e të rrugë, dhe vizë Bravo, hajde, jo gëna bërë i gëna bërë. Hajde. E këmë bërë, bërë, bërë. E
ben işte öreyim, hadi işte öreyim. Peşan yanayım. İki top peşan değilsin. What? Oh, ne oldu? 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 Oh, ne Yemez. Presa çıkıyor. Nerede blok ediyordun?